Përshëndetje e gjithë teleshikuesve, ju ftoj të njiheni me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës deri në këtë momente që flasim. Dyshime se kufoma e djegur në Borizan të fushkrujës mund të jetë vrarë. Policia shqiptare po bashkëpunon ngushtësisht me homologët kosovar për të hedhur dritë mbi ngjarjen e rëndë ku dyshohet se viktimë ka mbetur një banor nga Mitrovica, Xhafer Osmani, deri tani disa të shoqëruar në komisariat. Kryeministri Rama dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës inspektuan së bashku hapjen e segmentit të dytë të bulevardit të ri, si dhe përfundimin e projektit për rehabilitimin e lumit të Tiranës. Teksa dha mbështetjen e tij ndaj projekteve të veliajt, kreu i qeverisë nuk kurseu ironit për kohën kur bashkia drejtohej nga Basha. Komisioni hetimor Tahiri do të funksionojë për të hetuar edhe kryeministrin Rama. Kryetari i këtij komisioni Edi Paloka tha se përmes dokumenteve do të vërtetojnë faktin se Rama kishte si projekt kanabizimin e vendit, që u zbatua nga ish-ministri i tij. Ngjarje e rëndë në Tiranë pas një konflikti në një familje, djali 25 vjeçar goditi me thik babain dhe nënën dhe më pas u hodh nga balkoni duke gjetur vdekjen. Policia ka nisur hetimet, ndërsa mësohet se njeriu vuante nga depresion. Në Liban po votohet për zgjedhjet parlamentare të parat në vend që prej 10 vjetësh problemet e brendshme në vend bën që parlamenti i zgjedhur në vitin 2009 ta zgjaste 2 herë mandatin e tij. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. Disa persona janë shoqëruar në komisariatin e fushkrujës në cilësinë e personit të dyshuar, një ditë pas gjetjes së një personi të djegur brenda një makine në Borizan. Nga hetimet e para dyshohet se viktima është pronari i makinës, shtetasi nga Mitrovica, Xhafer Osmani. Hetimet vijojnë për të zbuluar arsyet e ngjarjes së rëndë dhe autorët e saj. Dyshime të forta se viktima që u gjet një ditë më parë brenda një makine të djegur në afërsi të Borizanës në Fushkruj të jetë Xhafer Osmani, 53 vjeç nga Mitrovica. Burimet nga grupi hetimor thonë se kanë të pamundur të identifikojnë kufomën për shkak të djegjes së trupit, por një përgjigje e saktë pritet të merret ditën e hënë pas kryerjes së ekspertizës mjekoligjore dhe marrjes së analizës së ADN-s. Mësohet se automjeti me pronar Xhafer Osmanin kishte hyrë nga Kosova drejt Shqipërisë përmes pikës doganore të Morinit 7 ditë më parë, ndërsa në zonën e Fushkrujës mjeti ka hyrë rreth orës së 10 të paraditës së të shtunës. Burime nga grupi hetimor kanë përjashtuar mundësinë e një lidhje jashtëmartësore të 53 vjeçarit me ndonjë femër në zonën e Fushkrujës, si kundër u aludua, ndërsa tabulatet telefonike do të ndihmojnë për të mësuar se me kë është takuar viktima para ngjarjes. Në hetimet e policisë nuk përjashtohet as pista e një vrasje të mundshme, ndërsa djegja është kryer për të humbur gjurmë. Por një fakt i tillë ende nuk është vërtetuar për shkak të dëmtimit të plotë të trupit të pajet. Mësohet se në komisariatin e Fushkrujës gjatë natës janë shoqëruar disa persona në cilësinë të dyshuarit, ndërsa po hetohet itinerari i lëvizjes së mjetit. Policia jon po bashkëpunon dhe me policinë lokale të Mitrovicës për të mësuar më shumë lidhur me profilin e personit që mendohet se mund të jetë viktima një ditë më parë në një ngjarje të mbuluar me mister dhe për vetë policinë. Policia kosovare ka pohuar kolegëve të saj në Shqipëri se shtetasi Xhafer Osmani është shpallur i humbur që prej 4 majit, kur kanë denoncuar familjarët e tij. Drejtoria e përgjithshme e Policisë së Shtetit ka vënë në dispozicion të komisariatit të Fushkrujës të gjitha setet e nevojshme për zbulimin e kësaj ngjarje, ndërkohë që deri tani grupi hetimor mësohet të jetë në rrugën e duhur drejt të vërtetës. Komisioni hetimor i ngritur mbi çështjen e Samir Tahiri do të vijojë të funksionojë për të hetuar edhe kryeministrin Rama. Kryetari i këtij komisioni Edi Paloka tha se do të vërtetojnë me dokumenta se kanabizimi i vendit ishte plani i Ramës që u zbatua nga Tahiri dhe bandat e rilindjes. Përpara 6 muajsh, Prokuroria e Krimeve të Rënda me faktet që kishte, që zotronte ajo, dhe me faktet që kishin ardhur nga Prokuroria e Katanjas, kërkojnë parlament arrestimin e Tahirit. 6 muaj mbas kësaj kërkese të prokurorisë, të vetmet ngjarje që kanë ndodhur që lidhen me këtë çështje kanë qenë kapja e ores sotës me gati 900.000 euro kesh në makinën e tij dhe bashkë me këto euro kesh dhe 2 patentat e skafeve të Samir Tahirit. Në vend që me dorëzimin e mandatit Tahirit përfundonte mbas hekurave, sot vazhdon të jetë i lirë dhe siç kemi deklaruar ne, në marrëveshje me Edi Ramën, do të mbetet i lirë. Sepse nuk ka shqiptar dhe ndërkombëtar që mos e besoj se Tahiri nuk bëri asgjë kokë vet. Kanabizimi i Shqipërisë, futja e parave të drogës për të marrë pushtetin,
nuk ishte thjesht projekti Tahirit, jo, projekti ishte i Ramës dhe u zbatua nga Tahiri dhe bandat e rilindjes. Si kryetar i komisionit hetimor që rëndom quhet komisioni Tahiri, por që në fakt po ta shihni objektin është ngritur për të tetuar Ramën bashkë me Tahirin, ne do të vazhdojmë deri në fund me gjithë pengesat që po i krijohen komisionit, derisa ky fakt që sot dihet gati botërisht të vërtetohet dhe me dokumenta. Nga arratia, ai shefi antidrogës në Fier Dritan Zagani shprehet i gatshëm për të bashkëpunuar me autoritetet shqiptare në ndihmë të drejtësisë dhe zbardhjes së çështjes Tahiri. I ftuar në emisionin Kjo Javë me Enisida Tufën, Zagani tha se deri më tani nuk ka marrë asnjë kërkesë për të dëshmuar në komisionin hetimor për çështjen Tahiri. Zagani rrëfen edhe kërcënimet me jetë drejtuar atij dhe familjes. Sajmir Tahiri ka marrë garancinë e paprekshmërisë dhe kodi i mafias italiane po zbatohet me përpikmëri. Me këto fjalë nis intervistën e tij dhënë për emisionin Kjo Javë, Dritan Zagani, ish shefi antidrogës në Fier, duke theksuar se prova e besnikërisë ishin 6 muajt e heshtjes. Ai person që më foli dhe që më tha që ato që unë i shkruajta, është një njeri që unë i besoj verbalisht, sepse është një njeri profesional që e njeh shumë mirë fenomenin për cilin do ta. Ju shprehni se zoti Tahiri ka marrë garancit për të mos i ndodhur asgjë tani më që la mandatin, apo jo? Ku bazoheni? Në bisedën telefonike me mikun tim, më shprehu mendimin e tij duke bërë një analizë të fakteve. Dhe unë i besoj verbalisht profesionalizmit të mikut tim. Këtë kam shkruar dhe këtë kam shprehur. Nuk kam asnjë lloj informacioni që të bazohem, nuk kam asnjë lloj lidhje me politikën, jo vetëm në Shqipëri, por në asnjë vend tjetër të botës, përveç me lidhjet e mia personale, profesionale që kam me miqtë mi që janë natyrisht janë edhe ata të profesionit tim. Gjithsesi, Zagani edhe pse me rezerva shprehet se nuk e ka humbur besimin tek drejtësia, madje disa drita jeshile janë ndezur për të. Por a e sheh si alternativë rikthimin në Shqipëri tani, që kupola ka ndryshuar? Ku? Të rikthehem në burg. Çfarë mendoni? Të rikthehem në burg dhe pas maksimumi 3 javësh të gjindem kështu i vetvarur nga çmendia se do çmendem. Se është formula e njohur kjo, ka ndodhur me shumë tjerë. Apo të kthehem i lirë për momentin atje dhe shkoj të takoj ndjerin Artancuku. Si mendoni ju, ku të kthehem për momentin? Sa atje njishi ai që ka qenë metoda e punës dhe e propagandës ajo që ka qenë, prap ata janë thjesht vegla, çandrohet. Dritan Zagani thot se ndihet i kërcënuar, por më tepër druhet për familjen e tij, në adresë të së cilës i kanë mbërritur gjithë presionet. Zoti Zagani, e ndjeni ju veten të kërcënuar aktualisht? Normale. Mos isha ndjeri kërcënuar, nuk kishte gjë që mbote me ik. Ata shkojnë aty ku të dëmë më shumë, në drejtim familjes, pa për mua, thash janë gjëra që vetëm më bëjnë qesh, sepse minjtë e Facebookut nuk janë ata që të vrasin. Ata që të vrasin nuk ndihen. Dhe për ata që nuk ndihen, i kam marrë masat me aq sa kam mund. A mund të na zbardhni ndonjë prej kërcënimeve me aq sa mundeni, zoti Zagani? Ato që janë drejtim timin, janë që me kodet e mafjes. Ka nga ata që më thonë, shpejt do të palosin. Ka nga ata që më shkruajnë, po ti, nga i di kodet e mafjes, apo je mafios, do të hanë kokën edhe ty si që hangën Tahirit, tjerë me radhë. Ish shefi antidrogës në fund ka edhe një mesazh për të gjithë ish kolegët e tij. Për çdo njeri që ndjen veten polic, unë do thoja vetëm një diçka, mos ta lejojnë veten të bëhen vegla të politikës në detyrën e tyre, por të jenë vetvetja dhe ligji. Kaq. Kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia inspektuan së bashku hapjen e segmentit të dytë të bulevardit të ri si dhe përfundimin e projektit për rehabilitimin e lumit të Tiranës. Kryeministri Rama nuk nguroi të i përgjigjej akuzave të opozitës për ndërtimin e kullave në kryeqytet, ndërsa nuk kurseu ironit për kohën kur bashkia drejtohej nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Një sipërfaqe e gjelbër me përmasat e parkut të liçenit dhe kullat të reja pritet i shtohen zonës së bulevardit të ri të Tiranës.
Projektet u njoftuan nga kryeministri Edi Rama dhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj gjatë përurimit të segmentit të dytë të këtij bulevardi. Në fjalën e tij, kryeministri Rama komentoi akuzat e opozitës për ndërtimin e kullave në kryeqytet, duke e cilësuar atë një debat idiot. Së shpejti do të marrë jetë edhe një park i ri qendror, plotësisht i krahasueshëm me atë që sot është parku i liçenit Tiranës. Në Tiranë zhvillohet një debat idiot për ndërtimet ikonike të Tiranës, që janë kullat e parashikuara në planin francez dhe që do të pasohen, besoj dhe shpresoj sa më shpejt edhe me kullat e parashikuara në këtë anë të Tiranës. Bëhet fjalë për zhvillime të domosdoshme në të gjitha aspektet. Edhe pse kryeministri Rama nuk e bëri të qartë gjatë fjalës së tij mbështetjen për një mandat të dytë të Erion Veliajt në krye të Bashkisë së Tiranës, vetë institucioni në njoftimin e shpërndar për mediat i referohet ligjëratës së Ramës duke i vënë emrin e Veliajt. Jo vetëm në këtë mandat të kryetarit të Bashkisë së Tiranës ne do të bëjmë shumë më tepër se ç'është bërë në shumë vite më parë në së bashku, por në mandatin e ri qeverisës ne do të bëjmë me siguri në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë në Bashkinë e Tiranës shumë më tepër se ç'është bërë në këto thuajse 3 vite të mandatit të Bashkisë së Tiranës. Kryeministri vlerësoi punën e deritanishme të Bashkisë së Tiranës, por nuk kurseu ironin për kohën kur ky institucion drejtohej nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Sikur ky bulevard ndërtohej me ritmet që përcaktuan ecurinë e tij në 4 vitet përpara zgjedhjes Erionit në krye të Bashkisë, të duheshin 60 vjet për të arritur këtu ku kemi arritur sot. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, u ndal tek projekti i rehabilitimit të lumit të Tiranës, teksa u shpreh se për herë të parë kanë shpëtuar nga përmbytjet mijëra familje. Kemi përfunduar me sukses rehabilitimin e lumit Tiranës, një gangren disa vjeçare prej përmbytjeve dhe sot jemi në vitin e 3 pa përmbytje në Tiranë nga lumi i Tiranës. Më në fund kemi një sistemim 8.3 kilometra të lumit Tiranës në një mënyrë totalisht modernizuar nga kafja Remës deri te kura e Kamzës tek ish praktikeri. Kryebashkiaku Veliaj sqaroi se do të vijojë puna për ndërtimin e unazës së 5, e cila do të bënte më të thjeshtë daljen dhe hyrjen nga Tirana, por edhe lidhjen me rrugën e Rinasit dhe aeroportin. Ish në kryetari i Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo ka reaguar pas inaugurimit të segmentit të dytë të bulevardit të ri, duke akuzuar kryeministrin Rama se e bllokoi Lulzim Bashën të përfundonte bulevardin gjatë kohës kur ai ishte në krye të Bashkisë së Tiranës. Bozdo e cilësoi qesharake ceremoninë që zhvillohej mbi trasen që sipas tij e ka hapur 4 vite më parë Lulzim Basha. Ish në kryetari i Bashkisë së Tiranës ju përgjigjet edhe kryeministrit Rama, që e cilësoi një debat idiot atë që zhvillohet nga opozita për kullat në Tiranë. Por ata që kanë pyetur veten pse Rama bllokoi Bashën me aq egërsi, përgjigja tashmë është edhe më e qartë, nuk është thjesht xhelozia, ajo është por nuk mjafton. Kullat janë përgjigja, ato kanë vlerë, ato të mbushin xhepat, shkrua në reagimin e tij Eno Bozdo. Zona e plazhit të Golemit, Kavajës dhe Malit Robit në këtë sezon turistike në vazhdim do të ketë një furnizim më të mirë me energji duke eliminuar problemet e shkuara me tensionin. Gjithashtu OSHE po zbaton edhe një projekt tjetër investimi për ndërtimin e 9 stacionit të ri elektrik në gjirin e Lalësit. Zona e plazhit të Golemit, Kavajës dhe Malit të Robit, duke nisur nga ky sezon turistik, do të kenë një furnizim më të mirë me energji. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, Damian Gjeknuri, shoqëruar nga administratori i operatorit të shpërndarjes, Adrian Çela, pan nga afër investimet e kryera në këtë zonë për rrjetin e ri elektrik me fidrat 20 kW. Investimi i OSHE ka vlerën e rreth 700 milion lekë të reja. Këtë sezon turistik, për herë të parë, kjo zonë nuk do të ketë më probleme me rrjetin dhe me furnizimin me energji elektrike. Për herë të parë, mbas viteve 90, kjo zonë e cila është shumë e populluar, ka shumë turist, ka mbi 100.000 abonent përveç përveç banorëve turistik që ka, dhe është një zonë me potencialet pa kufishme turistike, nuk do të ketë më probleme me furnizimin me energji elektrike.
Ministri Gjiknuri nënvizoi faktin se këto investime janë konkretizimi i qasjes që qeveria ka patur që në krye të herës për përqendrimin e projekteve në ato zona që kanë impakt ekonomik. Ky është një konkretizim i qasjes që kemi pasur me investimet, që investimet i çojmë në ato vende që kanë një impakt të madh ekonomik. Kjo është një zonë turistike dhe po të shikoni ky investim në energji ndikon direkt në përmirësimin e furnizimit tu dhe patjetër në një cilësi më të mirë të shërbimeve turistike, por edhe të gjithë banorëve të kësaj zone. Gjithashtu kanë përfunduar dhe investimet në ujërat e zeza dhe në kanalizime dhe ujin e pishëm. Të gjitha këto investimet qeverisë shqiptare bëjnë që kjo zonë të shfrytëzojë maksimumin e potencialit të saj. Ndërkaq, OSHE po zbaton edhe një projekt tjetër investimi për ndërtimin e nënstacionit të ri elektrik në gjirin e Lalzit. Investimi për ndërtimin e këtij nënstacioni arrin në 458 milion lekë të reja, ndërsa pritet të përfundojë në fund të vitit. Paralelisht me këtë investim të OSHE-s, nga ana e operatorit të sistemit të transmetimit, po punohet për ndërtimin e linjës 110 kW, Salmone Gjiri i Lalzit. Në kuadër të turit punë për Shqipërinë që dua, Ministri Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmeta ju ndal në fshatra të bashkive Rogozhinë e Kavaj. Ahmeta e krahas investimeve për zonat bashkëbisedoi me qytetarët për punësimin dhe takset. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmeta në kuadër të turit të llogaridhënies publike punë për Shqipërinë që dua mund dal në 100 lekaj të bashkisë Rogozhinë dhe synej të bashkisë Kavaj. Ministri theksoi se gjatë 4 viteve të mandatit të parë janë ndërmarrë reforma të rëndësishme në sektoret kyçe, por ende shumë çështje mbeten për t'u adresuar. Unë e them me modesti që ajo që bëm ishte e vështirë, por e domosdoshme si reformë. Dhe ja ku jemi sot, pas 4 vitesh, ku mund të themi që po ja kemi dalë ta lëmë mbrapa atë krizën e qëllimshme që na lanë para arsit në qeverit tanët në 2013, por e vërteta është që akoma jemi shumë larg asaj që duhet të jemi. Në 4 vitet që kaluan janë krijuar mbi 220.000 vende të reja pune. Po ka akoma shqiptarë që janë pa punë. Dhe ju e keni dëgjuar të gjithë që kryefjala e qeverisë Rama është punësimi. Sot në Shqipëri janë rreth 18.000 vende të lira pune. Dhe sfida është që tashmë që kemi kaluar në një nivel të ri, është që të përputhim aftësitë me kërkesën nga sipërmarrjet për aftësi. Ahmeta i ftoi qytetarët që të bëhen pjesë aktive e bashkëqeverisjes për të ndihmuar me idetë dhe sugjerimet e tyre që të përmirësohet jeta e përditshme, siç theksoi ministri, i cili u ndal edhe tek projektet e investimeve të parashikuara për zonën. Në takimin e zhvilluar në njësinë synej të bashkisë Kavaj, Ahmeta ju ndal në diskutimin për taksat, për të sqaruar atë që ministri e quajti miti rritjes së taksave. Është mit. Jo u rritën taksat, jo u rritën taksat. Ja, më thoni ju, në të drejtën tuaj, nëse ju është rritur ndonjë taks. Dhe më besoni që kemi mundësi të ulim më shumë taksat nëse të gjithë paguajmë taksat. Dhe më besoni që kemi më shumë mundësi të ulim çmimin e energjisë nëse të gjithë paguajnë energjinë. Më besoni që kemi më shumë mundësi të ulim çmimin e ujit nëse të gjithë paguajnë çmimin e ujit. A mund të investojmë dot në territor nëse nuk paguajmë taksat dhe nëse nuk paguajmë detyrimet? Turi i qeverisë do të vijojë deri në fund të muajit qershor, duke prekur të gjithë njësitë administrative në çdo bashki dhe qark të vendit. Një konflikt brenda familjes ka sjellë një përfundim tragjik për një familje në qytetin e Tiranës pas një sherrri me prindrit, të cilët i ka goditur me sik. 25 vjeçari Brian Skrapari është hedhur nga balkoni dhe pas disa orësh në spital ka humbur jetën. 25 vjeçari kishte pak kohë që ishte kthyer nga Gjermania, ndërkohë që ende mbetet enigma arsye e konfliktit. Është pikërisht ky pallati ku 25 vjeçari Brian Skrapari u holl nga balkoni pas një konflikti me 2 prindrit e tij. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Asi Pavlo në një pallat ngjitur me ambasadën amerikane, ndërkohë që 25 vjeçari ka humbur jetën pas disa orëve i shtruar në spital. Nga burime policore thuhet se ai ka pasur probleme mendore. 25 vjeçari vuante nga depresioni dhe nga burime policore konfirmohet se ai nuk ishte shumë që ishte kthyer nga Gjermania, ku kishte qëndruar për disa kohë.
Ende nuk dihet saktësisht motivi i konfliktit të së shtunës, pasi prindërit e Brian Skraparit, Ermir dhe Anila Skrapari, kanë qenë në gjendje shoku dhe nuk kanë thënë asnjë fjalë për policinë. 25 vjeçari fillimisht është konfliktuar me babain e tij duke i goditur rreth 4 herë me thik. Nëna e tij në atë moment nuk ka qenë në shtëpi pasi ishte në një dyqan për të marrë diçka. Kur ka hyrë në banesë 53 vjeçaria, ka shkuar të ndërhy, por dhe ajo është goditur me thik. Menjëherë pas këtyre veprimeve, djali nuk e ka kontrolluar veten, por ka dalë në balkon dhe është hedhur dhe fatkeqësisht pas disa orësh në spital nuk ka mundur të mbijetojë. Familja Skrapari kishte marrë me qira prej 10 ditësh banesën në rrugën e Elbasanit pranë ambasadës amerikane dhe banorët e pallatit nuk i njihnin dhe nuk kishin asnjë informacion për ta. Ndahet nga jeta në moshën 18 vjeçare djali i vetëm i shkrimtares Flutura Açka, i cili mësohet se vuante nga një sëmundje rrallë. Lajmin e hidhur shkrimtarja e ka ndarë me miqtë e saj, ku njofton se sipas dëshirës së të birit, ceremonia e lamtumirës do të mbahet me një rreth të ngushtë familjare shoqëror në Holand. Mëngjesi i kësaj të diele është i zi për shkrimtaren Flutura Açka. Familja e saj po përballet me humbjen e fëmijës së vetëm. Lajmin e hidhur për ndarjen nga jeta të birit të vetëm, shkrimtarja ka ndarë me miqtë e saj në rrjetin social Facebook. Mësohet se djali i shkrimtares vuante nga një sëmundje e rrallë. Mbrëm, në një orë të vonë të natës, u nda nga jeta biri im i vetëm, Jerin van den Brink, në të 18-at e tij, prej një sëmundjeje shumë të rrallë, nga e cila vuajti kohët e fundit. Nuk është e lehtë për një nën ta lyejë bojën me të zezë për të tillë lajm, as ta pranoj humbjen e qenies më të dashur që pata dhe kam, mbi këtë dhe. Me drojën se nuk do të mësohem kurrë me mungesën e tij, uroj të dëgjoj vetëm lajme të mira për jush. Shkruan Açka. Shkrimtarja njofton se sipas dëshirës së të birit, ceremonia e lamtumirës do të mbahet me një rreth të ngushtë familjar e shoqëror në Utrecht të Hollandës, ku i biri jetonte prej disa vitesh pas një fëmijërie të gjatë në Shqipëri. Ndërsa për miqtë e saj në Shqipëri, Açka njofton se do të jetë në atë dhe për gjatë muajit qershor. Një aksident i rënd ka ndodhur mesditën e së dielës në Tiranë, në rrugën Vangel Noti, në zonën e Laprakës. Një mjet tip BMW X5, i cili ka qenë me shpejtësi të madhe, ka humbur kontrollin dhe ka hyrë në një lavazh ku ka plagosur 4 persona, si dhe ka dëmtuar edhe 2 makina të tjera që ishin në lavazh. Të plagosur kanë mbetur 2 punonjës të lavazhit, si dhe 2 persona të tjerë që po lanin makinat e tyre dhe ishin në trotuar në atë moment. 3 nga të plagosurit kanë marrë dëmtime të shumta, por janë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që i 4-ti ka probleme serioze në një nga këmbët për shkak të goditjes që ka marrë. Policia ka shoqëruar drejtuesin e mjetit tip BMW X5 Lorenz Piraci, i cili pritet të japë sqarime mbi rrethanat e aksidentit. Lushnja është tronditur nga një shpërthim me tritol gjatë natës në lagjen 18 tetori. Lënda plasëse ishte vendosur në mjetin tip Fiat me targa AA 411 GP në pronësi të shtetasit me inicialet AA 24 vjeç, i cili kishte parkuar tek rrugica në afërsi të banesës. Gazetari News24 Julian Kasapi raporton se nga shpërthimi është dëmtuar edhe një tjetër mjet që ndodhej i parkuar aty pranë, një BMW me targa AA 823 TC. Deri më tani nuk dihen rrethanat e ngjarjes në fjalë, si dhe motivet, ndërsa nga shpërthimi ka patur vetëm dëme materiale. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave dhe zbardhjen e kësaj ngjarje. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.